Unë kam pas vetë rast dhe e di shumë mirë se humba vllajin para 4 vitesh dhe kam qenë vetë përfshirë dhe e kam kuptuar më mirë se çfarë do të thotë. Për shembull, sado që ishte e vështirë, mami mund të vajtonte vetëm 3 ditë. Pas 3 ditë që nuk çante më me zë, ke parasysh e çante nga brenda. 3 ditë mund vajtonte me nuk kishte ndonjë tip që vajtonte me zë, po gjithsesi 3 ditë i lejo, i themi lejohet, pas 3 ditë që nuk është mirë se i themi është gjuna.